Prandaj po them, por kjo nuk mjafton. Që nuk është para gjykim në vetvete për investime, do ta sqarojmë. Do ta sqarojmë para gjykim për mënyrën se si janë grabitur këto prona nëse janë marrë në mënyrë të falsifikuar. Edhe këtë do ta sqaroj. Ideja është që kemi pasur protesta, po kemi parasysh rastin e Kakomes, se tashmë harrohet sot. Dinë fshatarët të gjithë njerëzit të cilët realisht kërkonin që po i merreshin dhe po i uzurpoi prona. Pra, për vetësim të pronës, po themi ditë për diell, nuk u bë asgjë. Po ashtu dhe në rastet të tjera të gjitha shoqatat që kanë qenë në atë vend. Por një element shumë rëndësishëm në shpyr tjetër që e tha dhe Enriku. Kemi një zyrë të hipotekës ose të ASHK-s që kanë frikë njerëz që shkojnë punojnë, kanë frikë të bëhen drejtor, kanë frikë të firmosin, kanë frikë të hapin një dosje apo një kartel. Që do të thotë që këtu kaq që në fyt po themi ka shkuar kjo situatë sa që realisht do duhet realisht të merren, minimalisht do duhet që në këtë zyrë një task force të shkojë atje dhe të qëndrojnë nuk e di se sa po. Se sa kohë të lutem, është shumë e rëndësishme. Për të parë, po çfarë po ndodh këtu? Çfarë po ndodh këtu? Pra çfarë po ndodh? Çfarë ka ndodhur këtu me pronat? Dhe indicie ka, sepse normalisht indicie do të çojnë tek provat, provat më pas të çojnë tek fakti penal. Dhe nëse ne do i shikojmë gjëra, do të themi hase e kaluam, ja vendosemi drejtor, etj, etj, ne do vazhdojmë. Dhe që absolutisht zgjidhet. Ka një rrugë, ka një shteg për të shkuar deri fund. Nëse do ketë vullnet të mirë zgjidhet. Nëse do ketë thjesht për ta mbyllur politikisht një situatë për thënë që ja dhan drejtsin, gorën e shuan prapa hekur do mbyll këtë histori. Nuk kemi zgjidhur, nuk kemi zgjidhur asgjë. Edhe raportet politike dhe ajo që është dhe ajo që është edhe Greqisë i dha një sinjal për ulje tensionesh. Edhe duket sikur janë gjithë kënaqur, por në vetvete do duhet shikohet për tej. Do duhet shikohet kush janë beneficiarët e pasojës që ka ardhur. Kush janë beneficiarët? Këtë duhet pra, të shpa. Pra të tha dhe gazetari i nderuar. Këtë duhet... Ligi për investime strategjike. Qëfar për do? Jo se nuk duhet kemi investime strategjike. Ku t'i kemi? Ma një investime të huaja. Grupet fuqishme të cilat o, realisht... Zbatuar, por ama, tani. Jo se nga herë ka i perceptiv duket se kur kështu, në këtë mënyrë duket se kur ne nuk do të bëjmë asilo investimin strategik, nuk do të kemi turizm militar e tjerë. Por ama, jo, shumë rëndësishme kjo, sepse duket se kur kemi det vetëm ne. Nuk kemi det vetëm ne. Ka Greqia det, nuk e di se sa mire kilometra. Kroatia, qartë në qartë, po na duket se kur vetëm ne kemi det dhe toka. Askush tjetër, as i vend tjetër. Ne duhet të shikojmë kush janë praktikat më të mira që janë ndjekur në Greqi, në Turqi, në Kroaci, pra në të gjitha vendet ku realisht turizmi është shumë më përpara nesh. Avokatë, ne kemi det, po kemi shtet. Po ama, duke pasur rregulla të qarta, të lutem, dhe duke pasur rregulla të qarta. Nëse do bëjmë një ligj për investimet e huaja, ku nuk ka garë, normalisht që më pas çdo gjë është klientelistë. Qoftë dhe huaj, qoftë dhe i brendshëm. Nuk merr fare me këtë. Tani unë i pyetë kam avokat.